Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ngjan si një mallkim, një tragjedi të vërtet po përjeton familja e këngëtarit Nick Cave, djali I tij Jeffrey Lesby, 31 vjeç, vdiq vetëm 2 ditë pasi ishte liruar nga burgu. Lajmin e hidhur e ka ndarë vetë këngëtari. Me shumë pikëllim njoftoi se djali im Jethro ka ndërruar jetë. Do ishim mirënjohës nëse ruani privatësinë tonë gjatë kësaj periudhe, shkroi ai. Por kjo nuk është e vetmja ngjarje e rëndë që ka prekur familjen e Cave. Ai ka humbur edhe djalin tjetër Arthur në vitin 2015. Djali këngëtarit dhe Suzy Big, I cili në atë periudhë ishte vetëm 15 vjeç, ra nga një shkëmb në një Ovingdin afër Brighton. E riu ra nga një lartësi prej 18 metrash pasi kishe konsumuar lënd narkotike, ndërsa djali tjetër Jethro erdi në jetë në vitin 1991 nga martesa e këngëtarit Cave me modelen Lesby. Ai ishte përballur me probleme të shëndetit mendor për disa vite me radhë, ndërsa në prill të këtij viti ra në prangat e policisë pasi sulmoi nënën e tij. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.